Keni dëgjuar për arrestimet e fundit që kanë ndodhur në Shqipëri, që është një sinjal shumë i mirë, për hir të vërtetës, për shkak të sigurisë, është një sinjal shumë i mirë për të rinjt, për të rejat, për popullin shqiptar, si një mundësi për të parë që diçka do të fillojë dhe do të shkojë në vend. Por nga ana tjetër, skepticizmi jo vetëm i klasës politike, por dhe skepticizmi i njerëzve është se sa e qëndrueshme do të jenë institucionet e drejtësisë për të përballuar presionin e këtyre grupeve dhe bandave kriminale të cilat janë arrestuar. Janë arrestuar nëpërmjet ndihmës partnerëve ndërkombëtar, përbashkë edhe me strukturat policisë shqiptare dhe përfitojnë nga rasti për të falendëruar të gjithë ata individ apo dhe segmente apo struktura të përfshira në këtë aksion kundër grupeve kriminale, por nga ana tjetër ju bëj thirrje të gjitha atyre institucioneve të cilët sot kanë në dorë lirimin ose ndalimin e tyre, që të jenë shumë kujdesëm në mënyrë të tillë që këtë aksion të ndërkombëtarëve në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit të mos ta dështojnë, mos ta dekonspirojnë, po të ecin përpara. Nga ajo çfarë ne dëgjojmë në korridoret e politikës tash e themet e saj, ka akoma dhe shumë përfshirë njerëz që janë të lidhur drejt për drejt me kryeministrin shqiptar, individ, kryetar bashkish apo deputet, të cilët lidhjet e tyre me krimin janë shumë prezente. Pra, dolën që fjalët e opozitës dhe deklaratat e opozitës ishin të vërteta.